Po, duke parë atë video me vëmendje, më duket sikur dhe nuk dua ta besoj që Juli është një nga ata djem që shprehet në këtë mënyrë. Dhe për sa e njohim Julin dhe për sa e kemi dëgjuar dhe kuptuar këto kohë që është thënë në program, nuk besoj që është një djalë që flet me ato terma për një person. Nuk dua ta besoj që dhe më duket sikur është për telefonin. Them kam dyshimi më i madh aty është që është për telefonin. Kjo Sindi nuk duhet ta marrësh këtë që po them dhe ti si duhet ta marrësh si një lehtësim të gjendjes tënde. Domethënë duhet njeriu duhet të parapëlqej të besoj që dikush nuk e shan në atë mënyrë. Sepse të besosh që të shajnë në atë mënyrë nuk është e bukur domethënë në këtë gjë. Me besimin do hecun gjithë jetën. Që do besoj që ai nuk më ka shar. Kur ai e ka bërë shumë herë tjera, nuk është vetëm kjo. Janë batuta të një pasnjëshme që ai bën një pasnjëshme. Jo më larg ishte ku që po kërkonte prap largimin tim me takimin me Angelon. Sa rini ti bëni gjithmonë, sa rini ti vendi gjithmonë, a jam për të vetëm një herë po kërkoj të jesh i drejtë, sepse e dëgjove shumë mirë. Po të jesh i drejtë pak të një herë vetëm për njerëzit e familjes time që ndodhen në një gjendje shumë të rëndë, jo për mua. Tani, se nuk më intereson vetja më. Jo, dakord jam për këtë dhe ti Juli të kërkosh falje, nuk është asgjë të keqe. Qoftë për telefon. Unë bëra disa gabime. Qoftë për atë fjalë që ne duhet të dëgjojmë këtu tani. Kam bërë disa gabime. Shumë herë që ti e thua. Përveç kësaj, Sindi, unë jam i drejtë, si jam i drejtë, unë them atë që mendoj. Nëse unë do thosha. Po kjo shifet tash i qartë. Nëse unë do thosha dhe do mendoja ashtu siç mendon ti, atëherë unë do isha Sindi, duke mos qenë që unë nuk jam Sindi. Unë nuk po të kërkoj që ti shofësh gjërat siç i shoh unë. Unë kërkoj që ti të shofësh ato se si janë. Që ju të besoni dhe të jeni dakord me atë që them unë. Ndryshe s'do isha unë. Unë kërkoj shumë falje. Bukur, ta them që iku fare. Çfarë po bën Sindi? Sindi, pse po ish mikrofonin? Nuk jep pse e merr këtë gjë. Nuk jep pse e merr. Për çfarë po e bën këtë, Sindi? Dhe nëse kuptova... Unë mendoj që ndoshta janë tensione të akumuluara gjatë gjithë kohës edhe në momentin që ndodhin situata të tilla, përjetohen ndoshta edhe më shumë se ç'duhet edhe nga vetë protagonistët, por edhe nga familjarët e tyre. Ndërkohë që shoh edhe Muratin që largohet nga studio për të qenë më afër Sindit. Do shta do të flasim në momentet të tjera më pas se çdo të ndodh me Sindin. Mua më vjen vërtet shumë keq në fakt që jo vetëm ju po edhe familjarët tuaj preken her pas here nga komente që në këtë rast në fakt nuk ndodhi brenda programit, ishte jashtë programit. Kjo që ndodhi, megjithatë, duket se Sindi ishte shumë e prekur edhe familja e saj akoma më tepër po tregonte ajo. Plotësisht. E kuptoj totalisht plotësisht dhe unë të thash kam bërë disa gabime. Një që u futa live, që është diçka që nuk duhet ta bëja të futesh live në Instagram. Është ndaluar, po. Një që folëm qoftë edhe një sekond, se ai live-i nuk qep për përputhen, ishim totalisht jashtë programit, qoftë për një sekond folëm për një nga personazhet këtu brenda dhe e treta që në një mënyrë apo në tjetrën e prekëm Sindin, donin s'donim. Edhe unë ja shpjegova tani, ajo nuk e di që ka rikuar për ta thënë këtë, po unë ja shpjegova që nuk e bëra për të, nuk thash gjë për të, thash për telefonin dhe për faktin që unë nuk dua të dal live me atë në Instagram, sepse ajo më ka kërkuar vetë që ditën e tretë që kam qenë këtu brenda, që u zum për muhabetin e vajt. Më tha, mos më fol më, më tha në para paskena dhe e kemi luajtur në prime-in e parë që kam qenë këtu në të dytin, e kemi luajtur këtu që më tha nuk dua të më flasësh më dhe unë nuk e kam folur më gjatë gjithë emisionit. Pavarësisht se një herë u zum përsëri atje kur kishim takimin me Ledianën, po më tha mos më fol më dhe unë nuk i kam fol më, e kam lënë, as ofendime, as fjalë të mira, asgjë. E lash fare atë muhabet.